Siç kemi përmendur shumë herë, Allahu i lartë madhëruar disa kohë i ka bërë ndryshe në të tjerat. I ka bekuar me virtytet të larta. Ai është i gjithë mëshirshëm. Ai është mëshirë plot. E krijoi njeriu me dashuri. E solli në këtë jetë dhe u dhëzoi duke i treguar se si të mos e humbë mëshirën e Allahut të lartë madhëruar. Kur lind njeriu, shprehet profeti alayhi salam, lind në natyrshmërinë e Islamit. Vjen në një vend në të cilin i ka dhënë besën Allahut Azza wa Jall. Atë vend që dietarët e kanë quajtur Kalu Bala, kur Allahu i lartë madhëruar i na ka grumbulluar të tërëve, e na ka pyetur elestu bi rabbikum, a nuk jam unë zoti juaj, Kalu Bala, të gjithë ata, të gjithë ne, tham pa tjetër që ti e zoti ynë, ti e krijuesi gjithësisë, ti e ai i cili me mëshirë dhe dashuri na krijoi e na dha gjithçka. Atëherë, çështja është të mos e humbësh besimin. Çështja është që ai na ka dhënë, na ka mëshiruar të mos e humbim mëshirën e tij. Dhe në këtë botë, të gjithë ne duke u testuar për të parë se si do të veprojë, se sa do të mbaj fjallën e dhënë njëriu, ja që do njëherë lidhet njëriu me gjërat gabuara, gabon, kullu beni edhe me khattaun, e thot dhe vetë profeti a.s. Të tërë njerëzit gabojnë, kullu beni edhe, të gjithë bita ademit a.s. Khattaun, gabojnë dhe gabojnë shumë, por gjithmonë betet një derë hapur. Gjithmonë betet një mundësi për njeriu që të kthehet tek Allahu i lartë madhëruar. Wa khairul khata'in at-tawwabun. Njeriu do të gabojë, por ndërta ka të mirë. Kush? Ata të cilët pendohen dhe kthehen tek Allahu i lartë madhëruar. Duhet falendëruar Allahu fuqiplot, i cili na dha mundësin që të jemi njerëz e sidomos që të jemi në Islam. Dhe kur mos na ndath nga kjo rrugë e bekuar. Por si që dihet, çdo mendim, çdo besim, çdo ndjenjë që ndron e gjallë përsa kohë që ajo ushqehet. Sepse njeriu nëse gjendet gjithmonë në një sprov, do të thotë që mund të zgjedhë edhe të gabuarën. Do të thotë që ka mundësi që edhe të gabojë. Do të thotë që ambienti është i tillë që mund ta shtyjë atë edhe në gabim. E jo vetëm ambienti, por ka edhe një armik të përbetuar si shejtani që çdo vepër të keqe e zbukuron. Ka edhe një element në brendin e tij që quhet nefs, i cili tërhiqet jashtë masë shumë ato zbukurime të shejtanit. E vazhdimisht i gjendur në një situatë të tillë, njeriu edhe mund të gabojë. Atëherë ajo që ai duhet bëj është të qëndrojë gjithmonë i gjallë. I gjallë në besimin e tij. I gjallë në ndjenja që ka karshi Allahut Azza wa Jall, karshi profetit alayhi salam, karshi Kur'anit familart, respekti që ka ndaj këtyre vlerave të dërguara, duhet të ushqehen që të ndonë gjithmonë të gjalla. Se për ndryshe, edhe ato si çdo gjë tjetër, mund të humbin, mund të zhduken, të zhbëhen. Ma ti arrin deri në atë pikë, sa që nuk ka më mundësi asë që të udhëzohet.
Kurani famlart ka folur për Ebu Lehebin, xhaxhajin e profetit, një nga xhaxhallarët e profetit alayhis salam. Kur ende ai ishte gjallë, flet me mallkime për të Kurani famlart. Dietarët thonë që minimalisht kjo tregon që rruga e udhëzimit ishte mbyllur për të. Jo se ja ka mbyllur Allahu Azza wa Jall, por ai u përpoq aq shumë sa që me ato që kishte bërë, nuk kishte më aftësi që të vinte në besim. Dhe kjo është e rrezikshme. Kjo është e frikshme. Të mos kesh më aftësi që të vish në rrugë të drejtë. Nuk ka më pika kontakti që ta gjallëroj besimin. Nëse i ka ndodhur dikujt që profetin alayhis salam e ka parë me sytë e tij, nëse i ka ndodhur dikujt që ka lidhje në gjakë me profetin alayhis salatu wassalam, gjithkujt mund t'i ndodhë. Prandaj, njeriu besimtar i vërtet është ai i cili gjendet gjithmonë mes frikës dhe shpresës. Mes frikës e dhe shpresës. Pa një vetë besim të frikshëm që mos më ndodhë gjë. Jam besimtar musliman dhe nuk rishkas kur. Ndër tabiinët, brezi, pas sahabëve, kishte nga ata të cilët lotonin në momentet e fundit të vdekjes. Në momentet e fundit të jetës. Pra, në momentin që ishin duke vdekur. Dhe, kur e pyesin që çfarë frike ke, ke frikë nga mëkatet, ky është një nga dietarët më të mëdhenj, prej të cilit ne kemi mësuar Islamin dhe ne sot. Dhe ai përgjigjet, për çfarë mëkatesh thua? Unë kam frikë se mos po vdes mos besimtar. Unë kam frikë se mos në momentin e fundit, shejtani më bën një dredhi, më mashtron. E vdes qafirë, thot. A e shikon dietarin? A e shikon njëri unë e sinqert? Të rjetë në shërbim të Islamit, duke mësuar, studiuar vetë, duke mësuar dhe të tjerët, duke dhënë mësime, ligjërata, vaze, askush nuk e ka të sigurt. Askush. Prandaj vetë besimi i plot kur? Të rjetën mund të kalosh duke kënduar Kur'an, duke ligjëruar për të tjerët, por në momentin e fundit, gjithmonë potencialisht rreziku që njeriu të mashtrohet ekziston. Atëherë kjo çështje është e vazhdueshme. Kjo çështje është të qëndrosh gjallë. Kjo çështje është të ruash ritmin. Prandaj profeti sallallahu alaihi wasallam shprehet: adhurimi më i dashur tek Allahu i madhëruar është ai që megjithëse është pak, është i vazhdueshëm. Sepse ai të mban gjallë. Ai të mban gjallë. Allahu na ruajt nga çdo dredhi e shejtanit. Allahu na mbaft gjithmonë në ullë të drejtë, sepse shpresat tona janë gjithmonë të lidhura me Allahun e lartë madhëruar. Kur tek vetja jon, kur tek vepra jon. Por një njeri që kërkon ta mbaj gjallë besimin, që të ruaj ritmin deri në momentet e fundit të jetës së tij, patjetër që do të jetë një person i përkushtuar. Do tjetë një person i përkushtuar ndaj adhurimit, i përkushtuar ndaj këshillave të Kur'anit dhe të profetit alayhis salam, i përkushtuar ndaj së mirës, të bëj gjithmonë mirë, të qëndroj larg dhe e keqja, të ruaj vlerat e larta të Islamit, të përfaqësoj ato denjësisht. E ka ca kohra në të cilat, nëse ato nuk shfrytëzohen mirë, rrugës mund humbë energjia. Profeti alayhis salam e shpreh Ramazanin si një mundësi të artë. E mirë ai i cili arrin Ramazanin dhe nuk janë falur të tëra mëkatet, thot profeti alayhis salam. Pse e thon? Sepse
Muaj Ramazan ka vlerat larta. Është mundësi e artë për besimtarin, por është 30 ditë. 30 net. Dhe për para saj, sot jemi në një Shaban. Dita e para muaj Shaban. 30 ditë në ndaj nga muaj Ramazan. 30 ditë në ndaj nga muaj Ramazan. E pyesin profetin sallallahu aleyhi wasallam. Në muajin Shaban agjiron shumë. Pas muajit Ramazan, më tepër agjiron në muajin Shaban. Cila është urtësia e kësaj? Pyesin profetin aleyhi wasallam. Sallallahu aleyhi wasallam përgjigjet. Muaj Shaban është një muaj vlerën e të cilit njerëzit nuk ja dinë mirë. Nuk e vlerësojnë fort siç duhet. Ai gjendet mes Rexhepit dhe Shabanit dhe Ramazanit. Muaj Shaban e mbyll muajin Rexhep për të cilin folëm gjatë. Elhamdulillah. Do të vijë muaj Ramazan me lejet Allahut, edhe për atë do të flasim. Por ku jemi aktualisht? Jemi në muaj Shaban, thot profeti alayhis salam. Njerëzit nuk ja dinë vlerën dhe nuk e shfrytëzojnë ashtu siç duhet. Yaghfulun nasu anhu. Në këtë muaj lartësohen veprat tek Allahu i lartëmadhëruar dhe unë parapëlqej që të jem agjërueshëm ndërkohë që veprat e mia lartësohen tek ai. Thot profeti sallallahu alayhis salam. Të njëjtën gjë profeti alayhis salam shpreh për agjërimin e të hënës dhe të indës. Pavarësisht se ka transmetime të ndryshme, profeti alayhis salam kur pyetet pse agjëron të hënën dhe të indën dhe jo ditë tjetër, ai shprehet se të hënën dhe të indën veprat e mia, veprat e njeriu lartësohen tek Allahu i lartëmadhëruar. Dhe unë parapëlqej që ndërkohë që veprat e mia lartësohen tek Allahu të jem agjërueshëm. Dhe është ngritur një pyetje, vallë. Nëse veprat lartësohen çdo të hëndit të njëjtë, atëherë pse muaj Shaban lartësohen dhe aty, çdo të hëndit të njëjtë lartësohen? Në këtë logjik duhet të ketë disa vepra të tjera të cilat kanë muajin Shaban për t'u lartësuar. Dhe përgjigje e kësaj pyetje është dhënë duke thënë që me shumë mundësi veprat të cilat lartësohen gjatë muajit Shaban tek Allahu i Madhëruar janë ato që sapo janë kryer në muajin Rajab. Sepse muaji Rajab është në muajin Haram, siç e kemi shpjeguar. Muajit Haram janë muaji të agjërimit. Patjetër pas Ramazanit, por janë muaji të agjërimit. Sum min al-hurumi wa truk. Shprejt profeti alayhis salam agjëro nga ditët e muajve haram dhe disa braktisi. Pra mos agjëro të tërën, të tërën agjërohet vetëm muaj Ramazan. Sa po kaluam nga ky muaj, Rajab? Jemi në muajin Shaban. Aisha radiallahu anha na tregon ne që profeti alayhis salam agjëron të shumë. Jo, është mos e shumë. Sa shumë? Çdo të hëndë të enjtë e profetit alayhis salam agjëronte. Çdo dhe 3 muaj të mesit të çdo muaji, 3 ditët e mesit të çdo muaji, 13, 14 dhe 15 bën 11 ditë. Çdo që Rajebi ishte muaj haram, agjëronte edhe më tepër profeti sallallahu alaihi wasallam, thuaj 15 ditë, 16 ditë. Ndërkohë që muaji Shaban agjëronte më shumë se sa të tërë të muajt e tjerë, përveç Ramazanit. Kjo logjikë e çon njeriu në këtë gjë. I ka çuar dietarët në këtë gjë. Që profeti sallallahu alaihi wasallam nëse agjëronte kaq shumë, do të thotë që i kalonte 20 ditët. Me shifra po e shprehun për ta bërë më të prekshme. I kalonte 20 ditët gjatë muajit Shaban, gjatë këtij muaji me agjërim. Madje Aisha radhiyallahu anha thoshte që thuajse
ndoshta e agjëronte të tërin. Thuajse, ndoshta e agjëronte të tërin. Profeti sallallahu alaihi wasallam është pyetur, një pyetje që dhe neve mund të lindë. Është mirë që të agjërohet më shumë në muajin Rajab, muajin Haram, apo në muajin Shaaban? Profeti alaihi wasallam është përgjigjur. Në muajin Shaaban, për respekt të muajit Ramazan. Sepse Shaabani është më njëherë para muajit Ramazan. Dhe edhe nëse do të bësh një paraprgatitje shpirtërore, gjithashtu edhe fizike, sepse trupi, që ta gjëroj një muaj, nuk e ka thjesht. Duhet bësh pak ushtrime më parë. Duhet me që ta gjëroj sa më afër muajit Ramazan. Dhe ta gjëroj gjatë muajit Shaaban. Kush sa ka mundësi? Thjesht për të qenë i përgatitur në aspektin fizik që të mos e vuajmë. Ditë e parë dhem koka, ditë e dytë dhem koka, treta pak më pak, mbyllen 3-4 ditët e parë, mësohesh me agjërimin. Mëso më parë, mos të të kaloj dita mbi dhimbje koke, të të kaloj dita duke lexuar Kur'an. Këtë po thot profeti sallallahu alaihi wasallam. Të na thonë edhe dietarët. Madje njëri prej tabiinve, Ibn Kuhejl, Seleme Ibn Kuhejl, na tregon që, shikon nga tabiinët, brezi i tretë, njerëzit që kanë parë sahabët, kur hynte muaji Shaaban, njerëzit uleshin, kush njerëzit? Sahabët. Uleshin dhe lexonin Kur'an. Kur'ani lexohet në Ramazan, para përgatitje për muajin Ramazan. Prandaj, muaji Shaaban ndryshe është quajtur, një muaj para Ramazanit, është quajtur muaji i kurrave, muaji i lexuesve të Kur'anit. Atëherë, ky muaj na qen ka muaj agjërimi. Ky muaj na qen ka muaj i këndimit të Kur'anit. Ky muaj na qen ka muaj para përgatitjes për muajin Ramazan. Dhe ky muaj është lutin e profetit sallallahu alaihi wasallam, jo më kot e bën, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'ban wa ballighna Ramadan. Një person që bën të lutje, do thotë që po e pret me padurim Ramazanin. Ai që e pret me padurim Ramazanin bën ushtrime për Ramazanin. Të tëra këto janë një atmosferë e cila do të krijohet automatikisht nga praktika e besimtarve në mënyrë që të ketë një përgatitje për muajin Ramazan. Për të mbyllur, muaji Shaaban ka në mes nata e 15, Lejletun Nisfi min Shaaban, nata e mesit të muajit Shaaban, të cilën e kanë emërtuar Lejletul Berae, nata e Beraetit. Rreth së cilës ka vlera të tjera, virtyte të tjera, që ne inshallah do t'i flasim kur t'jemi pranë asaj nate, por që kjo natë gjithashtu jashton vlerën e muajit Shaaban, sepse për të thuhet që caktohet kaderi i njeriu për një vit. Veprat e tij lartësohen tek Allahu i lartë madhëruar, dhe mundet, thot profeti alayhis salam, për të gjallëruar situatën, ndërkohë që njeriu bën planifikim për vitin e ardhshëm, emri i tij shnohet mes atyre që do të udhtojnë për një jetën e përtejme. Shikoj sa e gjatë situata. Vazhdon në mënyrë paralele. Allah i madhëruar na bëth begat muajin Shaaban. Bëth mundur që të arrijmë muajin Ramazan. Na bëth për atyre të cilët i bëjmë për përgatitjet sa më mirë për një shfrytëzim sa më ideal në muajin Ramazan. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, lillahi ta'ala al-Fatiha.